Ta perceptoj. Ti lexon e Dakord. percepton si të duash ti. Po pra, Është po si, si piktura të që dua, unë kam bërë. si të Ti dua vjen unë, dhe zgjedh të si shikosh të çfarë dua të duash unë, ti tek mua. si të dua unë. Dhe interpreton si të duash Po ti. normale Dhe që si unë të këtu dua nuk unë. ndërhyj dot. Po si të dua unë, Vetëm normale. mund të të jap mundësinë të tregosh Çfarë? reagimin dhe veprimin tënd. Çfarë veprimi bëra unë? Këtë që më ngritet tash jo Po, të qorrel. të ngritem, të ngrihem sa herë të dua unë. Të ngrihem sa herë të dua unë Kristi, sepse për mua, që nga sekonda e parë e deri më tani, s'ke bërë asgjë tjetër veç se ke shpifur. Kam shpif. Po. Qa ishte situata me Brikenën dhe Mateon që ti kërkoje thoje ke ardhur këtu për të bërë trekëndësh. Nga e nxorre këtë? Apo se të erdhi shën errësira, shën driti? Për të bërë trekëndësh. A ma ke thënë ti? Ma ke Urdhëro? E mohon këtë gjë? E mohon këtë gjë ti? Mohon të gjitha. E mohon këtë gjë ti vlla që kemi qenë tulur aty me Stenaldo, seriozisht e ke? Mohon të gjitha. Kjo do të thotë ti jesh njeri Kristi. Ja. Se, Thënë unë ty të po, bëj ti ke ardhur Po do trekëndësh. Po ti e ke thënë me gojën tënde, ti ke ardhur këtu ke thënë për të bërë trekëndësh me Brikenën dhe Do Mateon. bëje Pa ti, asnjë lloj. do Edhe bëje ti, edhe ti, edhe ti Ma ke ke thënë mua, ma ke thënë mua vlla. tallur. Ma ke thënë mua. tallur. Je tallur me mua, ma ke thënë mua, o zotri. Ma ke thënë mua. Ma ke thënë mua. Si? Unë të kam parë që je me unaz në dorë. Nuk e di fare se çfarë do të thotë kjo unaz, o Kristi, po rri urt. Jo, po mos mos Kristi, mos Kristi, mos kalo aty. Mos Kristi, mos Kristi. Mos Kristi. Mos se kjo është shumë personale. Kristi. Kristi. Ti po ta them pse i kam interpretuar unë gjën. Pyet i herë, po pyet i herë. Pyet, pyet, pyet Kristo. Pyet. Ka ardhur. Unë pikturës ja të betohem, të betohem po të them. Mos zë be kot. Mos zë be, mos e du. Po pra, i sekonda. S'ka nevojë. Atë pikturë as nuk e kam ditur që ekzistonte dhe që e kishe bërë. Dhe kur e kam thënë dikujt nuk e mbaj mend se kur, më tha ashtu ishte piktura që ka bërë Kristi. E ke bërë të njëjtën. Jo, jo, s'kam bërë të njëjtën o vlla. Po të them ashtu të kam perceptuar dhe ashtu më dole. Ashtu është. Dhe çfarë Kaq. them brëm tek mua kur erdha prapë. Si? I ziu Kristi. Çfarë pa?